Asus apo ka lançuar ROG 5 dhe është një smartphone që vjen me një RAM prej 18 GB. Shumica e smartphoneve gaming, në fakt, ofrojnë specifika shumë të larta dhe parametra shumë të mira, kjo për të përshtatur sa më shumë me performancat e lojrave që sigurisht janë pak më të rënda sepse nuk po flasim për lojra që janë 100 MB ose 200 MB. Zakonisht jemi hasur me smartphone që ka një RAM prej 8 GB ose po themi 12 GB RAM. Mirë po, Asus na prezanton me këtë RAM kaq të lartë dhe pyetja e vërtetë është kujt do t'i duhet realisht një RAM 18 GB. Në fakt ne kemi edhe mendimin e disa profesionistëve dhe flasim këtu për zhvilluesit e lojrave dhe ata janë shprehur se në fakt një RAM kaq i lartë realisht nuk do t'i duhet askujt. Kjo sepse shumica e lojrave të sotme nuk kërkon një RAM kaq të lartë. Por kjo gjë mund të ndryshojë në të ardhmen. Sepse sigurisht edhe disa vite më parë lojrat kërkonin një RAM dhe specifika më të ulta, ndërkohë që sot kërkojnë specifika më të larta. Edhe në të ardhmen, specifikat e lojrave, duke qenë se do bëhen akoma dhe më të rënda, do të kërkojnë një RAM më të lartë, procesor më të mirë e kështu me radhë. Por, gjithsesi, ata janë shprehur se një RAM i lartë sigurisht nuk i bën keq askujt.